Mirëmëngjes, mirëmëngjes të dashur binjakë. Do bëjmë një mesazh për ju dhe letra quhet Valge, që do të thotë zgjedhja. Pasqyron kjo letër kogja shumë, po për ta bërë në një mesazh, në atë kryesore, çfarë jep kjo letër. Thotë, jeta nuk të ndëshkon për zgjedhjen e gabuar. Dëgjoni me vëmendje të dashur binjakë. Por të sfidon të mos mbetesh në vend pa bërë asgjë. Zgjedhja është një fakt, një akt fuqizimi. Edhe kur nuk jeni të sigurt, zgjidh me besim dhe beso se rruga do të hapet para teje. Nëse ndihesh në një pikë ku duhet të vendosësh, se kemi ë, një rrugë dhe ndahen në dy pastaj. Mos prit të zhduket pasiguria. Ajo nuk largohet, por zvogëlohet kur zgjedhim me guxim. E vetmja zgjedhje e gabuar është të mos zgjedhësh fare. Rruga jote të pret që ti të ecësh aty. Pastaj do ta shikosh që nuk ke gabuar.